Pikë së pari desha që kërkojnë ndjes publikut të tovar dhe gjithë dashamirve të Kopës Shkëndijës për shfaqjen tonë të dobët në këtë fillim të kampionatit. Jemi të vetëdijshëm se kemi dëshpruar tifozët tanë për shfaqjen tonë në ndeshjen e fundit kundër Vardarit. Mirë po, besoj që kemi forcë ta të kalojmë këtë krizë dhe të tregojmë kualitetin e vërtet të Shkëndijës dhe kualitetin tonë. Besoj që nga dita e ditës djel dhe të tregojmë se si mbrohen në ngjyrat kuqezi dhe besoj që dhe të arketojmë tre pikët e ashme për të u këtyr në kryet të rënditjes tabelar.